Referuar njoftimit zyrtar të policisë më datën 28/7/2019 rreth orës 13:40 në lagjen numër 13, një shtetase banuese në Tiranë, është futur në det dhe nuk është ndier mirë. Ajo është transportuar në spitalin rajonal Durrës ku ka ndërruar jetë. Në të njëjtën datë, davërsisht në të njëjtën orë, në gjirin e Lalzit, një shtetas rreth 33 vjeç banues në Tiranë është rrëzuar duke bërë xhiro me motor uji dhe është mbytur. Ky është bilanci tragjik i ditës së diel që lam pas. Pyetja që shtrohet në këtë rast është: a do të ishin shënuar këto dy viktima që nuk janë të vetmet nëse rrojet bregdetare do të patrullonin vijën bregdetare? Gjatë vëzhgimit me kamerën tonë, ne vëmë re se kullat e vrojtimit vijojnë të mbeten bosh. Shqetësimi i qytetarëve në këtë pikë është i kuptueshëm. Pasi për fat të keq, dy rastet e sipër përmendura nuk janë të izoluar. Pakujdesia e pushuesve nga njëra anë, pasi dita e dielu shoqërua me motë të rrezuar, dhe mungesa e vrojtuesve të plazhit nga ana tjetër kanë krijuar një situatë problematike e cila ka shënuar humbje të jetëve njerëzore. Operatorët privat, sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, duhet të punsojnë rrojet bregdetare. Më shumë se një herë, ata e kanë kundërshtuar këtë pikë, duke u shprehur se është detyrë e shtetit të gjejë një rrugëzgjidhje për këtë situatë. Dy jetë njerëzore janë humbur brenda një harku kohor prej një ore përgjatë vijës bregdetare të Durrësit, ndërkohë që nuk ka asnjë reagim nga institucionet mbipërgjegjëse që janë shkaktar, qoftë edhe në mënyrë jo të drejtpërdrejtë.